Sot ju më that që unë e meritoj këtë medalje, jo vetëm personalisht, por edhe për procesin e integrimit europian të Shqipërisë, për mbështetjen e dhënë, dhe jam shumë krenar ta marr këtë yll pra të madh, këtë mirënjohje, por medalja më e madhe për mua do të ishte në fakt çelja e negociatave për antarësim me Shqipërinë. Kur kam qenë në Tiranë prillin e shkuar, unë fola për ëndrrën që kam për vendin tuaj dhe për të gjithë rajonin që të ndjekin të njëjtin rrugtim si vendi im, Polonia, drejt Bashkimit Evropian. Sot, një vit më pas, mund të them që në sajtë e përpjekjeve tuaja, ne jemi afruar këti objektive. Jemi më afër ti dhe askush nuk duhet të ketë as edhe dyshimin më të vogël, as këtu në Tiranë e as në të gjitha kryeqytetet e Bashkimit Evropian. Në qershor, krerët e shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian u angazhuan për të dhënë një vendim të qartë dhe substantiv për çeljen ose jo të negociatave me ju dhe me fqinjën tuaj Maqedoninë e Veriut në tetor të këtij viti. Po i afrohemi gjithnjë më shumë këtij momenti. Unë kam qenë gjithnjë i mendimit që Bashkimi Evropian duhet të çelë negociatat, pra këto bisedime për antarësim si me Shqipërinë ashtu edhe me Maqedoninë e Veriut, në përputhje kjo me rekomandimin pozitiv të Komisionit. Dhe nuk e kam ndryshuar mendjen, vazhdoj të jemi të njëjtit mendim. Vendi juaj duhet të trajtohet me të njëjtin respekt dhe sipas meritave të veta, ashtu siç janë trajtuar dhe të gjitha vendet e tjera dhe do trajtohen vendet e tjera të rajonit, të cilët ndajnë me ju objektivin e të bërit, pra e të qenit shtetë antare në BE. Në takimin e sotëm, ne diskutuam edhe rëndësinë që ka për Shqipërinë ruajtja e historikut solid në lidhje me luftën pra kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pra për sundimin e ligjit. Ky fiksim apo obsesioni Bashkimit Evropian me sundimin e ligjit, dhe madje do të shtoja edhe dy elemente të tjerë, si marrëdhënia e fqinjësisë mirë dhe pajtimi, është pjesë e ADN-s tonë dhe ka për të qenë, ka për të vazhduar të jetë e tillë edhe kur ju të bëheni shtet antar. Përndryshe, projekti evropian nuk do të qëndronte dot në themele të forta. Por, po aq i rëndësishëm është edhe fakti që antarësimi i Shqipërisë dhe i rajonit në BE është në interesin më të mirë të të gjithë Evropës, pasi nuk do të mund të ketë Evropë të sigurt dhe stabil pa integrimin e të gjithë Ballkanit Perëndimor në BE, pasi këtu bëhet fjalë për rëndësinë madhore të të ardhmes sonë të përbashkët, dhe kjo do të thotë që askush nuk po i bën askujt ndonjë nder. Faleminderit.